Se ku së ndëruar u bëtë shubo puna. Qelsa të zën klinikës në aronë ndur. Belevic në fa kishim kon. Edhe pinë në alarmit ja dim. E të shkina me imrena edhe mi amil njonit flëkt. Me të shpu farë birë, që ne? Ajdi, shimi. Ecim, u birë ojlu. Në edhe më njërë. Apo. Urime rinja Kosovës, urime Kosovë. Zdi sa për edhe rini, rinin brapa duke shkërqyre në dritë. Do me thunë që këtë një detajt vukët, që këtë atleti i kesh, dy vukët nuk atit me zi diri dje, së të bu mjek për miljen e flokve. Allah garet një. Zizi ka vendosë është dhe bëj një dhrat vetit për shpis. Du më mil gjithandej, du me i drejtu vijen e flokve, përshem një dhrat nasi ja bom, o du me mil edhe mjekve. Kur të mil e mjekve duha me kubizu masa nej, mi hitë dhe kila dukat në qovë, ati mërë nuk që patë që të më pak ma serios bom. Nuk më morën për serios e gjinja, po të kalëzaj pasha jetën. Gjazizi, me ta bo një pytje. Bujrëm. A je interesu me anestezion total, a veç lokal kështë? Po, po ku më lënë më anestezion e shaj akum. Tja, përshë për frekuentu një më i lëshkant. Zira ku pukë do shta me dolë me shqicenën, a? Mirë po për në pyshe, po shkuj me mjellje. Oke, mirë shumë, a? A dini me mjell, a veç fjon nga legendat urbane? Be nuk i dojt me kun qatë gjelbi. Qëtu i mjell, qëtu i mjell, qatë. Aha, po pëse që do njëti nuk merë erë këneja? Nuk është zërë bashkë, bëse i kiqës bre. Kiqë, kush ke kiqë? A, unë e po, sorry, falj, falj. Aha. Gjazizi, neve kemi analizuar kokën tënde dhe kemi ardhur në një përfundim mesatar që... Valeritan, jaron një miqë më qove, besë e mre mësë filisafëk, të ishë më pikë për kreje, jaron, ik atje, ik, rriti atletë dhe ti dë njetë, hajtë, së matë sigurët, ik ishë për këtu, i tazë zemë, ik, hup! Gjes! Meri që të donë, meri që të donë edhe i dheratë, met, jec, jec. Shtriju. Ju shtriju? U, paraj në kurtë. Uha! Pasha këm këm nuk di me mjell flok, nuk di. Po hajrë, hajrë kuftë. E që janë këtu e birë? Këtu janë anestezionë a birë. E gjujmë ka një. Për dhua? Sa jem strejt, për dhua. Po s'ti që shmerën këtu e birë? Për... Për që pije? Që më e sa dirë, se di që bëjënë, që? Shalom bëna i sanë. Qërë e si ka? Shoderën, shoderën birë. Jo bi se mi këte jetë. Hes bërështë, hes ulishtë. Vëzguar më kapi birë. Gjue edhe një birë. Jo e birë se po i rrugë vëtë kështë jave. O ngo digjen, gjue edhe një, hajdi. A ko efekt? Mi kapi dhe mbollët së tash birë. A ma e dojnë të provoj një? Abir? E jithë pak. Ka? Jo, mirë shdo. Pira kam fillu më... Pak, me ndru në gjyre ty e... Oho, oho. O, ku jeni ju opozit e përgjumur? Be, shkua! Ky Azizi hini ndorë të atletit, a? Është situatë rëzikshme. Bashko? Po?
I ke fri bust paka, po më ndeu këtë mu. Po pak po, po. Intervenova pak. Bashka si bashk, adin është tip inovativ, me kohën. Bravo, je. Aj birë të gjuna nga një dhecëm. Aj. Aqjazez! Aqjazez! Në lëdojrë, në aran! Më i bët një atlet, ha? Sofi e pidan. Po sot e shë, ti tash të shmi aron jam, qash bëmi? Ti qësht e shë? Numraja fjetë, mirë. Një, dy, tri, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëndë. E di që do të me mjell fjet flokut, a mu qysh numrohen fjet nuk e di. 1301, 1302, 1303, 1304. Ren ju ka hit lopa, Ren ju ka njohë, du me thonë. Oj, shit! Mu pi Reni! Pe i filimi du të me numru. Njo, 2, 3, 4, 5, 6, e kështë me radhë. 7, 10. Qëve s'to boshkë? A, peto? Po, se i gabu një dy hapa. Oke, hajde. Shkojmë dy hapa për para. Edhe hop, dy të bashkë levizje. Gjoksin për para? Gjoksin për para? Në valet populore simbolizon krenarin e burit! Tash, kthehesh me bus ka partneri. Aha, tash duli më puf, o? Jo, jo. Bëj kështu si për koreografi, sa për koreografi. Ke. Mësë bëj idiot, o? Mësë bëj idiot, o? O, si dhe mos ti, Liridon, nuk je ti për vola, nuk je për valzim. A për shëvetin, si thes si qkim për dokësh. Allo, më go që të bashkën ti. Madhej, spini i dhëmët. Nuk ka shpresë në këtë tokë arbërora, ja ku më qi ropt. Hej, apo vini përveç pak në një mu poshtë? Hajde në... Të me thonë kjo shkon me metër katëror. Une i një i fjet kënej, ti a nej, ti që kënej, qështët. Shkojmë. Aziz, më fatë që për thëma, po nuk ki nevoj mi mjetë flukët, bre? Ua ki drejti shumë më boshka në njëm, po pasha jetë në adin, kur s'ka njëri që a bënë qështu i qecanë në kinë dëzen, hajtë thashtë a futë e një milje të flokëve, po më kuptën, se që ka përjetu kjo kry i jemi, e meritojnë një milje të flokëve, që ta vëllohoj, si e që nëjë sënë. Po, po, aty ki drejt, a ki drejt, ki drejt, që edhe unë djekesh, i fryta pak buzët, apo vrejt një... A ma të shë pak, a ma të shë? Apo vrejt? Fort mira, bravo, bravo. Një kanë ra, a? Super, olloj, për t'ka dzoj. Unë e këm njën me shku dinë se lanik, e këm një varë bëjsh dje, këm e zatit atje atin, ta shkëjtë e ngushtoj pak edhe belin, atin se ku për dë njëri. Oke, mirë pas ka shku mend, ja? Për t'ka dzoj. Vesh vazhdo, atin, bravo. Në mirës. Shit! Po shuj me birë se na u pe ketë me birë dhe të menisht me fillimit. Birë be shumë lytha në kry këtë paska e mu përzi me flokë. Edhe njerë. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, sjatë. Or pehla shabd aapke liye aa gaya inevitable, matlab aparihary, unpreventable, jisko ki aapko karna hi karna hai, jo necessary hai, hoga hi hoga. Death is inevitable. Chahe wo aparihary hai. If someone takes birth, he will die. अपरिहार्य है, अनप्रिवेंटेबल है, इनएक्सोरेबल है, ठीक है, इनइलेक्टेबल है, चॉइस नहीं है उसमें कुछ, ठीक है? उल्टा क्या है? अवॉइडेबल. अगला है अपीज. अच्छा, अपीज का मतलब होता है संतुष्ट करना, खुश करना, सैटिस्फाई करना. O birë, a një të evrej që i ndion që të folë birë, pëse po marë gjanë ku në katë? A një që shka mirë dhe, pra? Po nuk e di. E pse e kështi, pra? Së është kriminell, mërë e s'kam qare. Mjellja? Se lëm pjesët nuk di si e të e kuptu. Una un momento, për favore, nuk kene nevoj mu për lë,
Ne duhet më koncentru edhe me menaxhu gjendjen me gjithë një mënyrë qysh edhe me kry pun, po edhe me kry pun, po edhe me kry pun, po e shpejt be dikush le të më kalzensojmë të fol edhe për çka ke fjole. Mja mjell flokt Azizit. Pe qojna në zonë klinik, ma smiri. A të rëmë tata ma të përkësi pun. Nuk o dhe larkë për këtujt be? A përshë që jeni hi luga, va? Ju tha bashka. Po s'po merë një vësh. Lujmi, lujmi. Qe? E ku jena birë? I në Kosovën e i qliruar. Shë? Po. A i me ka t'jem që s'kom vaktë në Notën United, e? A i mjësim. E, zbën, e? Jo t'i nuk është njerëzore. U t'je? Birë, please, shka. Jo, më shau, s'ka. Gjigjë, shka be birë. Unë i shkaj. Shka. Unë nuk shkoj vëllë. Po shkën ki gjallë e ndekë qka i tha. Kujna, jo se në s'folanë. Birë, kë këtu unë njës, ti i tha di shkën vesh edhe tash nuk shkën. A tash da i sana? Jo se në zëmë dhe. A i tha di shkën vesh, birë? Jo se po është në kështë të full me bashkën. O, atleti më skoft, atleti ma mirë më skoft. Aha, zhvillime interesant, ha? Olçana, bizat, olçana, dhe këshirë. सारे ऐसे गांव हैं जहां पे देवी देवताओं को खुश करने के लिए बलि दी जाती है स्टिल देयर आर मेनी प्लेसेस इन इंडिया वेयर Kozo më jam të buaj gore? Jo. Si s'pja një s'punës? Se nuk di, jo, a gjazës. Po të kalzen, të kalzen. Po gjazës, kalzuar të një dhatë herë marë. Ta doli, që co, a ta bi pakuj, do i të rrugove, së nështë rrimnuash pak. Që co më, relaxëmë, ta ho zemrën, shpirët ja, të maj miri. Qa ki, më kona? Ua, mo, shpi, o, mo, thohë, dëra, mo, atë, hajtë, që co, zemra, ta shpirtin, lëshka, që co, të këm shpirt, u e liri dënë! Që co, më bre, apo du më shtrej pak, shtrej pak që co, ta o zemrë. Poja! Hajtë, shtrej, shpirt jam, ta o zemrë. Qashtu, shtrej mu, ratëm mu. Fëllë, bëtë azit. Kur të bohën dy orë, i du flëk të eri, ashtë të kime të eri, ja i du petijet mil, ta o kuptum. O kry. Qashtu, që co, vëti, ta o zemrë, që co, mu, që aty rështë. Hajde o birë, ajmë morë, më ho birë. Ajmë morë. Po. Go birë. E qesëm në gjumë birë, edhe a thelëm, së po të të në qenë. Po ma mirë birë me në qenë se me i këta njetën. U më s'fallë pa lidhe, Ullu, më s'fallë pa lidhe. Okej. Qo dhe shto? Jebi. Qo dhe shto? Hajde, edhe një shpejt, eks. Vesh edhe një shpejt, abidin. Gjembra, po më nërë pak gjume? Eci bir, nga. Mir. Eci. Mësfar për bjerë palive. Mësfar për nga bjerë, e di qa o bojna. Pe deshëm, pe lëna cëllak. E pi të hina. Jo, pe bjerë, jo. Jo, bjerë. E kur që vëhet kjoj, ku të ase, menan që i kena bona i sen. E dhe hajtë me mu dhe një zyre, shkojnë të këshyrum të sen e nga bjitar. Pe që deshë i sto. Hej! Ska e ka jetë, bjerë, kërin puna ti. Deshë e bjerë, sto adhe, s'pa jetë zyre. Hajde, bjerë, hajde. Mshesatim. Bjerë këshurum, kush i kam jo flet me këmë nëmëzim, bjerë. Ose kush e kom me veresia, bjerë. Pasfordi. Gjigja, 1, 2, 3. Jo, bre, bjerë, shalë gjigja, 1, 2, 3. Palaci, 2021, bjerë, se që darin kardin të nejti këmë. Hajde. Qërë e sto, bjerë? Palaci, 2000... Qërë birë sa fëllderi? Qërë, me veresi. Jo, këqë është e në... Kam i pru ma vonë. Kompenzime. Para pa gjemë, që kompenzime. Fëllderi me kompenzime, hinë që të birë. Kush me kompenzime? Qërë birë, kush deli pare?
Qërë në tjene, genzë berisha. Ligjeru e si lenseve, ku ku qështë të të takohet. Qërë mirë kjullë, qërë Robert Berisha. Qërë kjoj dyte. Qërë Berisha mirë. Ta beresh birë fare qëjla, ku ka ngon kënë, kam fletë për më dogët. Që këtë pluha, pluha. Qërë mirë, që ka posë lëkë si pacat. Që ka posë, qërë mirë. Të ka bu insanë, mirë. Qërë mirë, shfarë ndërimi, o birë. I ka i e ka Qërë bjerë dhe kështë qepë mutin këmë... Mendim rëgua bjerë kështë qepë mutin, a përde? E qaj paska bo kjo kompenzim? Kompenzim, ja u kalëzim mutin një avë për para. A, jo, kjo paska. Bjerë, qërë. Qa ka tjetër? Qërë Mohamed Arif. U, artisti. Kjo artisti, qërë bjerë dhe kërë. U, e nëjë, qëtë koka kongë. O, zëtë e malë. O, qërë ja vejë, zëtë. Qërë bjerë fandrimi, qërë bjerë Në që ke birë qëke? E që ti t'in këtë? A u lëtë jam? Ooooooh, jallarën sëni, ah qëllën, Allah ka me zonërën e ja. Beni Allah në, ma është që atër. Ashka vërdanë sënë, beni jo? Një qaj që dole për dhëtë. Jo, jo, qaj një du bëk të oa, që shënë ta. Qaj një vërdanë? Mërda shëni, se në qonë të mavi, mos mavi gjo lërëp, se një po lasë, për Iskender ajnë, allërë zëmë, i shek, hajde burda më sënë, oğlum, hajde kamalarım, salëm veri. Ve veni in, pakmalarım sënë, mu dy, yürde, allërëm e meskin geceli. Pëtet, një e polici, adin, në kadir, të hajde, të se, adin një farqike me, flok mavi, adin që është pink, e, në do këtë dirë është. Lëska të mija, Liridan, pëllëm shëp. Më njëftër, mama, zë shëp mija vizilente. Më në vadash më bakë me të qeshë, më së pëta upe. Qëshë, a e mirë? A dhe me qeshë është mija, po shkojnë në shkolla për rritën, a? Qa të pare, kur e ke menuën mi këty? Halos, mi ke pagu. E di, për na pa të ndonë dhe varë probleme. Na i pa të më të bu parët, po që ke varë pandemije, që pat, edhe në pat rasët herë. E tani lufta në Ukrajinë, sa në i pata posën e porë, u kërë rrët hekri, sa në tani që tëre pak e patën probleme, më dash me investu në hidrogen. Tani u shpërthyja e afar gypi hidrogenet e që tëre, për na e këna pru qëta shto, jënë do vitamina për flakë, jënë ozor. O, i koni 120 vjera, 4 mujtë bojnë, qëta e këna pru qëta, dhe më njënë shumë jënë të mira. Dhe në olje dvetë atje në i ljo. Pare, të lidon. Sa e ki bërë? Të njërë. Po? Qëre, nga një mirë pasha zotën, po të lasu si motër së tajma pëten. Unë e parët, mon, nuk po mëjmë i të bu, kur qysh. Po që kene, naj ven, naj kënë që mëjmë e okry, naj pun këtë, s'ka problem, më në mëjmë arme, po nuk për shtë pare, po... Ideju mirë. Me disponem që shkene? Mi, djena. Me energji kështë? Po, me energji. Ani, a përshkojmë që të banjot mi pas rrugë? Që të të ka fjallin, ajtë. Po, për një. Kam zilla për këllë. Po, banjot, po në kësha mujt me loqë të porshit pjesën, edhe në altë i kati dy të bëj general, komplet. E mësëm ka me të një du të ramat fjesë të mimi mjën, që që të pjesën së të më ka nasre. Njazik! Get him,